Mirdita, nderuar kryeministër, dashur zorën, është një kënaqësi e veçantë, jo sepse kështu duhet thënë sipas protokollit, por sepse me të vërtetë mirëseardhja e juaj dhe delegacionit tuaj është vërtet kënaqësi. Ju vini këtu pas një arritje historike, madhështore, që është frut i leadershipit tuaj dhe i leadershipit të migut tonë përbashkët, kryeministrit Tsipras. Marrëveshja e Prespës, e cila i dha fund një ngërçi shumë vjeçar, hapi rrugën e antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO dhe çliroi energjinë e madhe pozitive për ecurinë e mëtejshme në rrugën e përbashkët të integrimit në Bashkimin Evropian. Më vjen shumë mirë që Shqipëria ishte, si që takonte ndër të parët, që ratifikoi protokollin e antarësimit në NATO të Maqedonisë së Veriut. Për ne, Republika e Maqedonisë së Veriut nuk është thjesht një vend fqinj, por një shtet mik dhe strategjikisht i pa zëvendësueshëm dhe i patjetërsueshëm, marrëdhënia me të cilin kultivohet tani më përmes parimeve dhe vlerave më të mira që na bashkojnë si dy vende që i përkasin Evropës dhe që do të jenë së bashku në tryezën e familjes evropiane. Nga ana tjetër, unë ju jam mirënjohës, shqiptarët ju jam mirënjohës për faktin se me një kurajo të pazakont dhe me një vizion larkpamës, ju çelët rrugën e një harmonie të munguar dhe aq të domosdoshme në shtetin tuaj mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Për ne, seanca e kuvendit tuaj ku fol shqip ishte simbolikisht, por edhe përmbajtësisht një moment historik dhe një arsye më shumë që ne të vazhdojmë të jemi promotor të fuqishëm të idesë se integriteti dhe stabiliteti i Republikës së Maqedonisë së Veriut është një interes strategjik i Republikës sonë. Nga ana tjetër, ne jemi së bashku në një moment të veçantë, në momentin kur shkojmë drejt një pragu të shumëpritur të çeljes negociatave me Bashkimin Evropian dhe puna e përbashkët që po bëjmë, shkëmbimi i ekspertizës, përvoja e krijuar dhe e bashkëndar hap pas hapi, na ndihmoi jashtëzakonisht shumë. Nga ana tjetër, më vjen shumë mirë që ne kemi dakordësi për të ecur përpara në krijimin e një zone të përbashkët ekonomike, por jo vetëm, duke
finalizuar një proces teknikisht të komplikuar, por strategikisht domosdoshëm të lehtësimit maksimal të kufirit. Siç e kemi diskutuar, ne kemi nisur një proces me Kosovën, për fat keq, i keq kuptuar tek tuk kur kemi folur për një model Schengen, por që për ne është vetëm zanafila i procesi që duhet shtrihet në të gjithë rajonin, dhe që ne kemi të gjithë vullnetin dhe dëshirën ta materializojmë në radhë parë me fqinjët tanë. Jo edhe me Kosovën, por me Maqedoninë e Veriut dhe me Malinezi, me urimin dhe me bindjen që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të hynë në këtë proces dhe kufit me vendet tona duhet të jenë po aq fluid sa që janë kufit me vendet e Bashkimit Evropian. Nëse këtë gjë do të na duhet ta bëjmë kur të jemi anëtar të Bashkimit Evropian me të gjithë vendet e Bashkimit Evropian, askush nuk na pengon që ta bëjmë me vetë sot, jo nesër. Dhe më vjen shumë mirë që kemi davorsi për këtë dhe që do të punojmë së bashku dhe që më herët se vonë do t'u japim qytetarëve tanë mundësinë që të hynë dhe të dalin në të dyja shtetet pas një pengesë, pas një kontroll, pas një problem, njësoj si që hynë dhe dalin në shtetet e tyre qytetarët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Ne organizuam përpara 15 muajsh mbledhjen e parë të dy qeverive dhe ka ardhur koha që të përgatitemi për të dytën, natyrisht duke pritur ftesën tuaj zyrtare, sepse jeni ju që duhet na mikprisni dhe jeni ju që duhet të paguani shpenzimet dhe drekës. Po besoj që do të keni dakordësi të plot mes partive të koalicionit për të ndarë shpenzimet. Ne sot kemi praktikisht zhvilluar një takim jo rutin, por një takim përmbajtësor dhe do të vazhdojmë bisedojmë dhe më pas. Pasi janë shumë gjëra që mund të bëjmë së bashku, si që theksoj Kryeministri, në një moment jashtëzakonisht pozitiv për Maqedoninë e Veriut në pamje të një hopi të ri në rrugën e zhvillimit ekonomik dhe të rritjes së investimeve të huaja, shikojmë edhe një rritje të ndjeshme të volumit tregtar mes dy vendeve. 11% në vitin e kaluar është shumë pak krahasim me mundësitë tona dhe me potencialin, por është shumë krahasuar me më parë. Ashtu si kundër, edhe një sërë veprash në infrastrukturë na bashkojnë në interes të përbashkët. Ne jemi tani më në kantier në rrugën e Arbrit dhe shtrija në segmentin Blatë-Shkup është një nevojë strategjike dhe që sigurisht si pas mundësive dhe si pas planeve të qeverisë suaj do të hy në proces në momentin e dur që unë kam shumë besim se do tjetë ju i largët. Së fundi duat të rikthehem tek ajo që është edhe besoj unë baza e patjetërsueshme e kësaj misie që ka vetëm mundësinë të forcohet shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Miratimi i ligjit për gjuhët dhe nisja e zbatimit të tij, klima ndëretnike e përmirësuar rrënjësisht dhe kalimi nga letrat në vepra, falë vullnetit tuaj, janë pa diskutim arsye të qëndësishme që ne
të fuqizojmë çdo ditë këtë marrëdhënie. Pa diskutim që kuraja dhe vullneti për të kthyer fjalët vepra e karakterizon leadershipin e sotëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe dakordimi për gjuhën shqipe të shtrirë në përdorimin e saj në nivel të gjerë zyrtar, administrativ dhe që jep akses dhe barazi të gjithë qytetarëve në raport me administratën është fantastik. Me të njëjtin angazhim, ne do të vazhdojmë. Më vjen jashtëzakonisht mirë që duke vlerësuar dhe vendimin për hapjen e konsulatës së nderit në manastir si shembull i forcimit të marrëdhënieve dypaqe, të konfirmoi nga ana tjetër edhe të gjithë vullnetin, dëshirën dhe angazhimin që pakica maqedonase që jeton në Shqipëri të gëzoj absolutisht frutet më të mira të gjithë kësaj klime pozitive për të rritur pemën e miqësisë tradicionale që është një miqësi që do të forcohet dhe që është përmbajtësisht strategjike. I dashur Zoran, shumë faleminderit për praninë tënde në Tiranë, shumë faleminderit miqve që kanë ardhur bashkë me ty dhe duke të kaluar fjalën dua të shpreh besimin e madh se përmes këtij bashkëpunimi ne mësojmë shumë dhe mësimet që marrim nga njëri tjetri në çdo aspekt do të na vlejnë edhe më shumë në të ardhmen. Poqitoni, drag prijatelë Edi, i dashur Edi të nderuar anëtar të kabinetit të nderuar të pranishëm, të nderuar gazetar, më lejoni fillimisht të shprehë mirënjohjen dhe falënderin ton, kasin ton që jemi këtu në shtetin ton mik të Tiranë, të Shqipërisë, dhe më thënë jemi të më lejoni në emër të qytetarve të qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në emrin tim personal, miku ton të dëshmuar Republikës së Shqipërisë të falenderojmë, edhe si popull, edhe si vendi, cili ishte vendi i parë, ndër vendet e para, që ratifikojme procedurë të përshpejtuar protokollin për antarësin në NATO të vendit tonë në Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo dha një mesazh të fuqishëm miqësor dhe për këtë jemi shumë mirënjohës. Presim që deri në fund të vitit Republika e Maqedonisë së Veriut të bashkangjitet aliancës ku bën pjesë edhe Republika e Shqipërisë që në vitin 2009 të jemi vendi i 30 fuqiplot i NATO-s. Kjo është njëra nga qëllimet strategjike të vendit. Paralelisht me këto pritshmëri, shpresat tona janë të fokusuara në qershor të vitit 2019 për hapjen e bisedimeve aderuese me Bashkimin Evropian. Qeshori i vitit 2019 është vit i rëndësishëm për perspektivat evropiane për dyshtet tona, si për Republikën e Maqedonisë së Veriut, po ashtu edhe për Republikën e Shqipërisë. Për ne, procesi bësueshëm aderues nënkupton qëndrueshmëri të kritereve për demonstrim të shoqërisë me pjekuri demokratike dhe në bazë të meritave përkatësisht rezultatet e arritura të reformave, nëse plotësojmë ne detyrat tona, atëherë presim edhe BE-ja të ketë qasëshmëri pozitive ndaj dy vendeve tona. Në shtetin ton arritëm të vendosim themelet e një shoqërie për të gjithë dhe punojmë për përpjekje për një konsensus maksimal edhe me opozitën në të gjitha reformat ligjore të nevojshme për eurointegrimet. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, marrëveshja kornize e Ohrit, domethënë, funksionon, vetëm mbetet kohezioni edhe në shoqërinë tonë dhe në zbatimin e saj në administratë, vërtet të ndërtohet një shoqëri e një për të gjithë. Përvoja na dëshmoi
se dialogu dhe bashkëpunimi i arsyeshëm ndërmjet të gjithë aktorëve në shoqëri, sidomos ndërmjet pushtetit dhe opozitës, është ajo që siguron rrugën përpara të shtetit dhe konsiderojmë se kjo është mënyra të gjitha shtetet e Ballkanit të ecin përpara dhe të realizojnë qëllimin e tyre strategjik evropian. Këtu vim si miq sot dhe japim mesazhin miqësor të gjithë faktorët e Shqipërisë që nëpërmjet dialogut të kenë zgjidhje, sepse unë si Zoran Zaev nuk isha opozit para 100 vitesh, por isha opozit para 21 muajsh, por asnjëherë nuk lejuam që të japim përshtypjen para institucioneve evropiane se jemi kundër fillimit të bisedimeve. Për fillimin e bisedimeve të vendit ton me BE-n, pa marrë parasysh a jemi opozit ose në pushtet, pa tjetër të plotësojmë atë qëllim strategjik. Ne jemi miq të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë dhe të vërtet i dëshirojmë vetëm të mirat Republikës së Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Sot, pas takimit me kryeministrin Rama, do me thënë në fuqizojmë qëndrimin e përbashkët se ka hapësir për të thellur bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve. Republika e Shqipërisë është njëri nga miqt më të afërt, por edhe partner me të cilin jam i bindur se mundemi të punojmë dhe në atë drejtim punojmë të sigurojmë prosperitet dhe siguri, perspektiva evropiane të vendeve tona dhe të rajonit. Si udhëheqës politik, ne e dim detyrën tonë. Qytetarët nga politikat presin të krijojmë kushte për avancimin e ekonomisë dhe një standard më të mirë për jetë. Bashkëpunimi mes Shqipërisë, siç tha edhe Edi, është rritur në ekonomi për 15.5%, kjo është një sukses i jashtëzakonshëm, por për të mbajtur për të patur një potencial më të madh, duhet të punojmë më shumë. Integrimet e hapura në NATO në Republikën e Maqedonisë së Veriut vetëse kanë efektin pozitiv. Rritet numri i investitorëve të huaj, të cilët janë të interesuar të investojnë në vendin tonë. Në vitin 2019, domethënë kishim një investim të jashtëzakonshëm për disa milionësh, që është dy fish më shumë nga para dy vitesh ose para qeverisë që e kishim në vend. Domethënë është shumë më shumë nga vitin 2013-2014 si nga vit që llogariten si vitet më të suksesshme të ekonomisë. Industria rritet për 11-12% GDP-ja. Për 7 presje 11%, tani është një rritje shumë e madhe. Mirë po, avancuam me bashkëpunimin dhe atëra ndërmjet rajonit që të shih edhe bashkimi evropian, ku edhe kemi synimin tonë. Dhe nëse kemi një ekonomi më të fuqishme, kjo do të njëtë një argument tjetër në aspiratat evropiane të dy vendeve tona. Nëse, do me thënë, rajoni jonë bashkëpunon në ekonomi dhe avancohet, do me thënë, Evropa dhe në respektoj shumë dhe dhe të kemi të gjithë përfitime tona si rajon. Gjithsesi, avancohet dhe bashkëpunimi bita të ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, motivojnë biznesin e të dy vendeve për një bashkëpunim akoma më të afërt. Projekti One Stop Shop në vendkalimin kufitar Çafthan presim të rrit lëvizshmërinë e njerëzve dhe qarkullimin e mallrave të tregtisë së përgjithshme. Vazhdojmë të punojmë me përkushtim edhe në lidhjen e brendshme, ndërtimin e infrastrukturës hekurudhore dhe asaj rrugore, para së gjithash në kuadër të korridorit 8. Punojmë në rrugën Kërçov-Okër, shpresoj se shumë shpejt dhe të ndrytojmë edhe hekurudën Kërçov-Linë, por punojmë edhe në fazën finale të projektin, dhe me thë në fazën finale të dokumentacionit të rrugës aksesit Kërçov-Dibër kufirit me Shqipërinë, që është një pikë strategjike për lidhjen e vendeve tona. Me atë që hapëm me kodat ekonomike që ishin në vizit në Shkup, hapëm mundësin që të përgatisim institucionet tona të kenë besueshmërinë e tyre, sigurisht kur bëjnë për qarkullimin e mallrave, që të mund të kemi një qarkullim sa më të përsosur, që të më fleksibil, sepse obligimi joni përbashkët të përforcojmë zonën ekonomike në kuadër të procesit Berlinit,
fillimisht për interes të qytetarëve ton, por për repozicionimin më të mirë në Bashkimin Evropian. Nevojitet të mbajmë fokusin në ndryshimet pozitive demokratike që do të çojnë në drejt Evropës. Republika e Maqedonisë së Veriut këtë po e bën, kurse Republika tek Republika e Shqipërisë shohim edhe potencial, edhe partneritet në këtë proces në integrimin e plot në të gjithë rajonin, sidomos në të vendeve tona miqësore. Ju faleminderit shumë. Thimi Samardžiu nga Vision Plus. Kryeminist Zahavi, ju e përmendët në fjalën tuaj dialogun, por fatkesisht në enciklopedinë ose në fjalorët politikën e përbotës përfshirë termi skenari Maqedonas. Një gjë e cila në fakt po ndodh, nëse mund ta themi në Shqipëri, është përfolur shumë një skenar Maqedonas nga ana e opozitës shqiptare, inspiruar nga ana e opozitës. Okay. It's working. Okay. Është përfolur shumë për një skenar Maqedonas edhe këtu në Shqipëri, opozita shqiptare e inspiruar nga opozita maqedonase. Si e shikoni këtë zhvillim të fundit në Shqipëri me djegjen e mandateve? Dhe kryeminist Rama, kohët e fundit po artikulohet shumë influenca ruse. Madje kreu i Shishit Eledon Bendo në një mbledhje me dy herë të mbylluar Komisionin e Sigurisë ka folur për tentime për kapje në nivele të larta të administratës. Ju tashmë keni raportin e Shishit në zyrën tuaj. Nga ajo që mund të thoni, sa realisht kjo influencë, çfarë masash po merr qeveria për të ndalur influencën e Rusisë? Duke qenë se edhe Maqedonia ka një skenar, një histori të ngjashme, mund të përgjigjet edhe kryeminist Zahavi. Dobre eve, Vaka. Kako što rekao, si që dhe thash, ne ishim opozit, para 21 muajsh, ne ishim opozit në vendin tim, ka që kam derin që të jem kryeministri vendit tim, dhe kjo nuk është shumë larë për të kujtuar se çfarë ndodhi, dhe ma dje të bëjmë edhe një paralele me vendin tuaj, edhe njërë theksoj, ne jemi miq të gjithë qytetarëve të Republikës e Maqedonisë, ne kemi arë si miq këtu sot, por duhet të potencoj, se në kohën kur unë isha opozit, raportet e State Departmentit, raportet e Bashkimit Evropian flisnin për një rezhim hibrid në Republikën e Veriut, Maqedonisë së Veriut. Gjatë asaj kohë e drejta e proceseve demokratike ishte e mundur, njëjtë sikur është e mundur edhe në Republikën e Shqipërisë, por gjithmonë kur flisja me komisarin Han si shef i opozitës, flisja me deputetët evropian, me Federica Moderinin, madje edhe me kryetarin Ulker, me të gjithë leadershipin e Bashkimit Evropian, lutja për vendin tim që t'ju jepet datë e bisedimeve, sepse ky ishte një qëllim strategjik i vendit tim, pa dallim të konfrontimeve tona të brendshme si shtet. Në të vërtet, unë e kuptoj të gjithë opozitën, do të them, kudo qoftë ajo, të kemi kujdesin ton ndaj shtetit, pa marr parasysh a jemi në pushtet apo në opozitë. Prandaj, obligimi të gjithëve është shteti, dhe për shkak të saj ekzistojmë si parti politike, por ekzistojmë edhe si për shkak të qytetarëve, dhe në emër të kësaj, si mik i Republikës së Shqipërisë, në të vërtetë dëshiroj gjithë të mirat për këtë vend miqësor, për këtë popull miqësor. Çdo kush ka të drejtën e demonstratave, ajo është vegël e demokracisë, por gjithmonë të kemi kujdes për ardhmërinë e vendit. Vendi im është kandidat që në 2005 qytetarët e Shqipërisë vite të tëra presin që të hapen kapituj, që të vinë fondet, të hymë në një ashtuquajtë vitet e arta, të themi, kur Bashkimi Evropian në përmjet bisedimeve do të ngrisë të gjithë standardin ekonomik, prandaj
të bëhemi vend antari plot, fuqi plot i BE-s. Prandaj ndava anët pozitive të vendit ton dhe në fund nën kupton e gjithë kjo standard, nën kupton investimet të huaj, vendet të reja të punës, paga më të larta për qytetarët. Prandaj e di se dy vendet tona miqësore, qëllimi i parë strategjik është që të merr datën ose fillimin e bisedimeve për me BE-n dhe shpresoj që do të kemi sukses në këtë drejtim. Rusia nuk është një vend tifoz i Bashkimit Evropian, i zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe natyrshëm s'mund të ketë tifozllëk për ecurin europiane të asnjë prej vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kjo s'është sekret. Kjo dihet. Ndërkohë që ne kemi një agjendë kombëtare, kryefjala e cilës është të bashkohemi me familjen evropiane. Sa herë që kjo agjendë cënohet, aqherë kush nuk është tifoz i Europës, i Bashkimit Evropian, i integrimit plot evropian të Shqipërisë dhe të Ballkanit Perëndimor, pa diskutim që sheh një oportunitet. Kaq. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Një pyetje për kryeministrin Rama. Zoti Rama, ndërsa jeni në pritje të ftesës së dytë për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive nga kryeministri Zaev, a mund të na bëni një pasqyrë si ka qenë ecuria e implementimit të marrëveshjeve të nënshkruara në mbledhjen e parë të dy qeverive? Ndërsa për kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, zoti Zaev, cili është qëndrimi politik i qeverisuaj sa i përket Schengenit rajonal mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe gjatë takimit ju keni diskutuar dhe për këtë çështje. Keni folur me terma konkret se kur pritet të nisë zbatimi i saj, duke patur parasysh që Shqipëria dhe Kosova e nisin këtë në mes të këtij viti. Ju faleminderit. Nuk u zgjata në prezantimin tim në të gjitha detajet e ecurisë marrëdhënieve tona dhe në ecurinë e marrëveshjeve mes nesh, por di të them vetëm kaq. Marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk ka qenë kurrë më e mirë se sot, më produktive se sot dhe mbi të gjitha më premtuese se sot. Kjo është ajo që është e qartë si drita e diellit. Do të dam sa më komentar zarrëto ashtu. Një koment, sepse nuk dhash një koment për atë, do me thënë për takimin me qeverit. Takimi do të mbahet në verë, pas do me thënë pas gjedhjeve presidenciale që do të ndodhin në Maqedoni dhe pas gjedhjeve lokale që do të ndodhin në Shqipëri, dhe të kemi atë takimin e përbashkët mes qeverive, ku do institucionet tona do të shfrytëzojnë momentin për konstatime shumë pozitive, për obligime të përfunduara mes institucioneve. Njëra nga këto çështje është hapja e One Stop Shop, që pra nga pika kufitare e përbashkët e Qafthanës, ku më së paku do të duhet të përgjysmojmë kohën e pritjes së pasagjerëve dhe të qarkullimit të mallrave mes dy vendeve, që tani është e pakëndshme gjatë pritjeve të gjata. Këtë kemi obligim ta mundsojmë. Sa i përket këtyre institucioneve, do të ketë, nuk kupton, vetëm një kontroll, nuk do të kalohet në dy kontrole.
Pra, e njëjta do të ndodhet edhe për mallrat, dhe ky është një hap për para për avancimin e lirisë së qarkullimit që procesi i Berlinit të gjitha këto 6 vende të Ballkanit Perëndimor dëshirojmë të arrim. Gjithsesi, qëllimi joni për bashkët është integrimi i plot në Bashkimin Evropian dhe me këtë integrimin e plot të qytetarëve tën, shmangjen e kufive dhe futjen bashkangjitjen në familjen evropiane, por hapat që ne po bëjmë vërtet na çojnë drejt kësaj rruge. Hapi i radhës do të jetë përgatitja e institucioneve tona të delegojnë besueshmërinë plot në institucionet e Republikës së Shqipërisë, ashtu siç është Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Nëse në Republikën e Shqipërisë konfirmojnë, konstatojnë se ky ushqim që del nga Shqipëria për në Republikën e Qeverisë së Veriut është e konfirmuar sipas standardeve të Republikës së Qeverisë, për ne kjo mjafton, nuk ka nevojë që të konfirmohet edhe njëherë në shtetin tonë. Dhe e kundërta, njëkohësisht kjo vlen edhe për institucionet e tjera, kjo 10-20% do të zvogloj kohëpritjen e mallrave që do të kenë qarkullim mes këtyre dy kufive. Prandaj me hapjen për një mobilitet të të rësishëm mes qytetarve ose mallrave, bashkëpunimeve ekonomike janë në drejtimin e duhur dhe në të vërtet nuk kanë qenë më të mirë se kur. Ashtu si që tha miku imi Edi, por detyra jon është që të jenë ato të përsosura, të përkryera, që përfundimisht do të kemi një profit të kompanive, për ne do të jenë dhe të rrisin në prodhimin bruto vendor, do të rritin ekonomin, do të ketë paga më të larta, do të ketë vende cilësore, do të ketë ekonomi më të zhvilluar, por gjithsesi të eksportit të përgjithshëm të rajonit ton ndaj vendeve evropiane. Faleminderit.